Po të shikoja me shumë vëmendje gjatë kohës ta thashë edhe në momentin që të prita në studio, por do ta them edhe për publikun. Mua më duket që Ervisi ka një ngjashmëri të jashtëzakonshme me vëllain tim. Më ngatrojnë edhe ndonjëherë edhe kur jemi në koncerte. Një si beskallaku. Ashtu të thonë? Ndoshta nga që jemi dy nga fshati edhe se di. Shiko, ju përpos që ngjani patjetër edhe nga pjesa e kokës. Po te koka, po te hunda, po te pjesa e tiparve, i keni më duket nga fëmijëria këto.